mbetemi të keni të ngjarje pasi në këto momente do të realizojmë një lidhje të drejt për drejt me kolegën ton nga RTS Gjirokastra, Enkeleda Omeri, e cila ndodhet në vendngjarje. Enkeleda, të përshëndes, ke mundur të flasësh me ndonjë punonjës të rendit apo zjarfikës, ku ndodhesh aktualisht, na sqaro pak më tepër. Mirëmëngjes, ju përshëndes edhe unë. Aktualisht ndodhemi në vendin e ngjarjes, në aksin Këlqyr Përmet, pranë fshatit Kuqar, ku ka ndodhur edhe aksidenti i rënd në orët e para të mëngjesit, ku drejtuesi i mjetit, i cili ishte shqiptar, nga nxitimi për të shpëtuar policisë, ka rënë nga një lartësi në lumin Vjos. Për pasoj, kanë humbur jetën edhe drejtuesi i mjetit, edhe 7 persona të tjerë që ishin klandestin nga vendet e treta. Grupi jetimor është në vendngjarje për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Çfarë ke mundur të mësosh më tepër pse ka rënë makina në lumin Vjos? Drejtuesi automjetit tip Benz ishte me shpejtësi dhe kjo është një nga shkaqet sepse po përpiqej që të largojë policisë sipas informacioneve që ne kemi marrë këtu në vendngjarje. Ndërkohë, ke mundur të mësosh se nga vinin dhe ku shkonin me atë makinë? Drejtuesi supozohej se sipas informacioneve shoferi do t'i çonte emigrantët drejt shtetit Helen, pra drejt kufirit për t'i kaluar. Jo ligjërisht. Ndërkohë, a është lartësie e madhe vendi ku ka rënë automjeti? Është lartësie e madhe, është një lartësi rreth 100 metra. Zona është e banuar për rreth, si kanë mundur të identifikohen ky aksident? Njoftimet e para janë marrë nga kaluesi, do me thënë që ka parë këtë aksident që ka ndodhur nga dikush që po kalonte, edhe grupi hetimor dhe policia erdhën më njëherë në vendngjarje. Zona po është e banuar për rreth. Ndërkohë, nga sa ke mundur të mësosh deri në këto momente, pse ka pasur këtë ndjekje nga policia? Për që ka çuar më pas në shpejtësinë e lartë automjetit. Po, sepse kishte rënë në gjurmët e tyre, edhe duke qenë se kishte 7 persona në makinën e tij, dhe shoferi është rëmbur, kanë cituar dhe ka humbur kontrolin e automjetit. Të kuptoj. Ndërkohë, ku janë dërguar trupat e pajet e ngelet? Trupat e pajet janë akoma në vend, sepse po bëhet ekspertiza dhe nuk janë larguar ende nga vendngjarja. Të kuptoj. Pritet që me përfundimin e hetimeve të shkojnë drejt. Alo? Po, të dëgjojnë ke letë. Mund të flasësh sërish. Pak më vonë do kemi për sëri një komunikim me persona që përmeren në zbardhjen e ngjarjes edhe për të marrë edhe më tepër informacion për të ngjarje të rëndë që ndodhë në gjesin e të sotme. A kemi ndo një konkluzion para prak për momentin, nëse policia ka njëftuar një shka? Për momentin duke u punuar nga grupi jetimor, janë ende në teren duke bërë ekspertizat. Ndërko, Engelet, referuar dhe kushteve atmosferike, si ka qënë rruga? Ka qënë rishitëshë? Rruga ka qënë normale, nuk ka pasur lagështirë, sepse ka qënë edhe dje dhe sot dita ka qënë në motë të mirë, por shkak mbetet, një prej shkaqeve mbetet shpejtësia e lartë e drejtuesit automjetit. Mirë, Engelida, të falenderoj për këtë raportim. Faleminderit, ditë mbarë. Të ndëruar shikues, qëndroni me ne në edicionin e radhës për të mësuar më shumë detaje për këtë ngjarje, por edhe për ngjarjet e tjera.